Poezia, proza bashkohore dhe letërsia erdhën të shkrira përmes një aktiviteti dytitor, Varg Festival, që u rikthye me edicionin e tij të dytë në Shkodër. Për shkrimtarët, ky është një moment i mirë dialogimi, në një kohë kur kriza e të lexuarit është prezente në Shqipëri, ashtu si në pjesën tjetër të botës, sfidë për të cilën duhet punuar që të marrë kthesën e duhur. Është vërtet që nxitja e leximit ka nevojë për incentiva institucionale, ka forma, mjetë, mënyra, por ajo duhet vi, shikon nga ana psikologjike, një gjë që bëhet të ndjev duhet vi vetë nga ty, ose nga mënyra se si edukohesh në shtëpi me shijen e leximit, me ke fëmijët, se si arrin që ta nxisësh, ta formosh, po jo me projekte të sforcuara për hir vërtetës. Por ti dalin njoshe të reja, nga sëmë të reja që të reqin vëmënde nga libri, nga largojnë nga libri, qëfarë më të bëhet? Ja, të bëhen aktivitetet tjera, të kujtojmë njerëzve që të lexosh është bukur, të flasësh për librin është bukur. Unë personalisht po mendoj që të me të gjithë botën, vlerësojnë shumë takimet me shkrimtarët. Pra ti e lexon një libër, por ke nevojë edhe për asë takimin me shkrimtarin, e një shkrimtarin në një përmas tjetër, në një anë tjetër, në një drejtim tjetër. Varg Festival është një nismë që synon të çojë artin dhe kulturën aty ku është publiku, duke u kthyer në një nga hapësirat promovuese të librit dhe leximit. Qëllimi i vërtet i Varg Festival është që t'i japi më shumë vëmendje librit shqip, autorëve shqiptar, t'i bëj ata të jenë më të pranishëm në diskursin publik, të flasim për vlerat tona të mira përmes letërsisë që bëhet sot, përmes emrave që zhvillojnë sot këtë letërsi, duke u thuar Varg, ashtu siç ka emrin ky festival në qytete të ndryshme. Nata e dytë dhe përmbyllëse ishte edhe një homazh për figurën e Atzef Plumit në 100 vjetorin e lindjes. Aktorja Raimonda Marku interpretoi pjesë nga dy veprat e tij, Rno vetëm për me tregue dhe Histori kurrë shkrume. Kam lindur mjedis të rruzullit toksor në një familje lektorsh. Atzef Plumi ishte një figurë madhe franceskane dhe një nga njerëzit më të shquar të letrave dhe kulturës shqiptare. Në altat Shqipëris, e gjindej pranë një liçeni alpin.